ka filluar fushata e korrjeshirjeve në komunën e Gjilanit, ku drejtori për bujqësi dhe pyltari, Ramiz Ramadani, së bashku me bashkëpunëtorët e tij në emër të kryetarit të komunës Lutfi Haziri, e shpallën të hapur këtë fushat duke filluar korrjet në fshatin Livoç të Ulët. Sot po e fillojmë këtë fushat, e cila për shkak të vjeshtës jo të zakon që e kemi pas dhe përshka kushteve ekstreme të mbjelljes në komunën e Gjilanit këtë vit kemi ma pak se për herë të mbjellura me kulturë të grunit, përka që drithra të bardha, janë dikon 2100 hektar, 80 hektar me elb dhe dikon 30 hektar me tërshër. Nga takimi që e kemi pas me kombajner, e kemi pas e 61 autokombajna, i kemi teknikisht pregaditun për fushat, gjatë që në korelacion me këtë si përfaqe, konsiderojmë që dikun për 10-15 fushata, nëse kemi mëtë që për fatë keqë është jo shumë i qëndrushum, besoj se do të kryet. Ramadani tha se pritshmërit e rendimenteve janë të nivelit mesatar, nga se nga pamja vizuele, nga astrat të cilat kanë vizituar, janë premtuese krahas gjendjes. A i apeloj të këtë gjithë kombajnerët që të shfrytëzojnë mundësinë e furnizimit me derivate nga kompania HIB dhe Shell Petrol, të cilat i ka kontraktuar komuna. A i gjithashtu ka kërkuar nga ta që ti përmbahen edhe çmimit për korrje e që është në vlerë prej 100 euro, si dhe kushteve të korrjes, gjersa nga fermerët ka kërkuar që mos t'i ndezin hamulloret për shkak të rrezikshmërisë përgjithshme dhe dëmeve që i shkaktojnë tokës. Veprime këto janë të sankcionuara me ligj. E shfrytëzoj këtë rast të apeloj edhe të farmert, edhe të kombajnert, shfrytëzoni mundësin e subvencionimit naftës që e kemi me HIP Petrolin dhe me kompanin Shell Kosova, është një simbolik, po mënoj që për juve e ka peshen edhe rëndësin e veçantë. Në fond, kisha uru që vërtet ta kemi një fushat të mbarë, ta kemi një fushat të regullë dhe një fushat bereqeqme. Ndërsa përfituesi i subvencioneve të drithrave të bardha, Gjelale Lezi ka falenderuar komunën e Gjilanit për këto mundësi që i kanë dhënë bujqeve. A i tha se nga puna që po e bën në fushën e kulturës bujqësore, po arrin të krijoj një qëndrueshmëri të mirë ekonomike për familjen e ti. Neve në ka shërbyrë si familje se nga këto kultura bujqësore, kom arritën që sparët i shkollet gjemë të mi, të si të kanë baru dy gjemë të kam fakultetin e mjekësis, me ato vetanake që ka janë, edhe gjithë shka, dhe më thonën, po na në vitët dhe shumë kemi ndimes nga këto kultura bujqësore. Ndryshe, si pas drejtorit Ramadani, nga sot Komisioni Komunal për Bujqësi do të jetë në vëzhgim të korrjeve deri në ngastrën e fundit.